Me ardhë n'shpi. Eee, tash ndryshon puna. Pra? Mirë, shko tash ti se në orën 5 jam aty te bosi. Nigja, He. Mos e vlen rrenë, e? Ja, po shko tash. Hajt. Hajt. He, si u dave? Mu t'ja kam leu, të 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 ja kam ba. Jam burrën. Hajt mirë pafshim. Hajde valla, more. Flej, bubi, flej. Interesant me këtë bubin. E din se jam roje ditët, flen bubi. Kur jam roje natët, bubi qut, flen quku. Unë quku me përfumu qen e roje i plehit kimik, që mas qukut çmenden gjithë femnat e qytetit. Ah, si përfunove, mor quku. Quku! Kush është? O Quku! Kush është, moj? Hape, hape! Kush je ti? O, kush jam unë Nanallia? Ti Nanallia? Po. Atëherë unë ka kam baba Sjapi, pa ta hapi. Quku, surprizë! U, pre ti. Po ti mër Quku ça don këtu? Kam përfunu roje. I kaq poshtë ke ra Quku? Ha, pra, Po roje. çfarë roje? Roje me rujt pleh kimik. Uuuu, Quku, pa kush ta gjeti këtë punë, marë? Fili. Ua, sa i rafti pik mua mirë. Një gja, se e kam prish punë mu, se me shkon me roje plehit si kur s'ka kuptim. Po punove ma roje plehit, unë s't'afrohem ma. Qysh i tesh ma nirë. Nigja, nigja, hajde, rrimi aty, që e tina, kërkush s'është, unë, ti, qeni. Ik marë ma. Një gja, një gja këtu, mos u xej, se kam vendos me ndrru edhe zenat edhe gru. Por zote. U, buria pronari. Po, që me ba, marë Quku? Fut në shena, një gja këtu. Futu në magazin. Një aty, ja për zote nuk hinja. Pa, futu, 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 hajde, futu, futu, Po futu. ku marë? Futu, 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 futu. Po s'du marë. Futu, 2 minuta, dura, dura, rri, dura. Erdha, erdha. Tam, po ti. A, makina dhe mi futu? Lene, lene atë makinë. Urdha, urdha. Sa vonove për me hap derën? Pa, isha me nërë para te në WC. A, para me. Po. Urdha, ka zyret? A do me shiku Po ambientin? shohim, mirë, shohim çka kemi. Në rregull? S'kemi. Hiq, kur gjo? Ne gjatë të rejnë, sa. Asgjë, asgjë. Ka ardhë kush, am ka kërku. Kërkush, kërkush, as ka kërku, as i ka rarë me në kuj, as për ty, as për mu. Ne ta shohim magazinën pa. Ja, pa magazinin, pa që pa duhet të futen në zyrë, magazinin, magazinin me të marrë fryma. Më marrë fryma mu. Po magazina e, unë jam mësu atë. Po, dakord, dakord. Më reng, Po na. në magazin nuk mund të hini pa u kontrollu, se mund të keni nej bombe më hell në erë magazinin. Edhe në erë magazinën, Pa. mallin tem, në mall tem të më më kontrollu ti. Po ta mërmenja, sa mirë më kontrollu e ti mu, atë ditë që të zuna me filin në mallin tim. Lutem shumë, dur për pjesë. Tash futu. Jo, jo, s'pas ka gjë. E, të thashë se s'ka gjë. Një gjë këtu. Urdhno. Kam informata Po, për herojes numër 3, ai që të ruan ty, po, që ti fut femna këtu në magazin. S'është e vërtet. Nuk është e vërtet, kjo është shpifje. Jam burrë, kam karakter, unë lutem shumë. Ta shohim. Uf, më marrë fryma. Po, Qa dam ti më aty? po kjo, ç'a don kjo në magazin? Ja. Asi sa, deshta me marrë një kovë pleh për lule. A, shef? Për lule, s'ka punë me mu. Pa, për zotën. Shef? Për lulet? Ha. Po ka hini kjo. Ka hine me Ka mu. hina të shi sekret. Ashtu, në prek, ma si sekret do ta shohim bashkë punën. Hajde në zyrë. Pse dole, pse dole, më Po qa me, në qa, Pse dole? Po kush është, kush është ky se më duket është ai që e ki zonë me filin? Po njaj për është i dyti ky, hej, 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 pak se merr ma kuku. Ti je me boneshe na? Po neshen, unë ule aty se, po neshen a bosh, po ule. Ah, jam tifoz jo mu. Këtu me mu, ti për qa je tifoz ti, diftoj vetë. Qa do t'ajo vajza aty në magazin? E, tha pra, kishte orë me morë dhe blem. Po unë të kam marrë ty për me mbrujt magazinën. E jo me më fut njerëz aty në magazin. Po ti, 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 krenar po mbet në qafë kot, më në unë Unë po të mes në qafë. Qysh në këtë moment je i pushum prej pune. Edhe në gjë. Unë të kam kujtu burrë me karakter të naltë. Burrë të ndershëm. Jam. Po ti ke ke i pandershëm. Se kështu ja shpërblen ti Filit? E beson ka thanë Fili mu që e kam burrin pak feminist. Po unë nuk i kam besu. Më në fund e vërtetova me sytë e mi. Më në fund të pash vetë se çfarë burri pa karakter qenke. Një gjë më pronar, një gjë më të mosha të keqen, kuptona drejt. Unë e kam shoqe njëtë si ke ti shoqe Filin. Për kryt Filit nuk të rrejnë. Shoqe ke ti? Një ashtu si e ke. Sikur e kam unë Filin? Po. Atëherë ndryshon. Po. Pa një gjë veç këtu. E ruj se shoh që i fut ndaj femën tjetër përveç asaj në magazinë teme. Asnjë, edhe kja e fundit bile. Ja, ja, mos të kena fjalë tjera. Jo, bro. Mirë. Atëherë vazhdo punën. Veç kujdes, e?